Këngë të muzikës lirike qytetare shqiptare të kujdesuara nga LOLA GJOKA në vitet 30 të një shekulli më parë mund të gjenden tashmë në audio album dhe në streaming online në mbar botën. Përpjekja disa veçare e Feride Gillesberg Istogu dhe një grupi të spikatur artistësh operistik shqiptar prun para publikut një të panjohur të muzikës lirike qytetare e cila gati 100 vjet më parë. Po niste të formohej në Shqipëri dhe mund të zhvillohej si pjesë e kulturës shqiptare. Gjatë një bisede me ideatorin e projektit, Feride, ajo tregoi se burimi popullor që Lola gjeti dhe u kujdes atëherë, ndodheshin në Shqipëri. Tingujt muzikor, poezia dhe bashkohësit e saj artist, si Tefta Tashko, Mihal Ciko, Jorgia Truja, Maria Kraja, Kristaq Antoniu, Kristaq Koç, si dhe përmbledhja atyre që sot gjendet në votime. Por kërkesa ime, për dialogun mes muzikës shkoj më tej. Maestroja e njohur Zhanit Ciko më mundsoi bashkëpunimin e artistëve të kohës: Mariana Leka, Erlinda Agolli, Gerald Murja, Antonio Zefi, Rudina Ciko dhe Ermira Lefort, si dhe grupin danez me tenorin Stig Fogg Andersen, mbështetjen teknike që unë i gjeta në Danimark dhe mundsuam regjistrimin e rreth 50 këngëve. Pjesa e parë e vitit ju kushtua turneut koncertor me njohjen e kësaj muzike në Danimark dhe Suedi dhe më pas me dy koncertet e Shqipërisë në Ministrinë e Kulturës dhe Galerinë Kalo me rastin e 111 vjetorit të lindjes së Lola Gjokës. Në hapat e hedhur për këtë projekt, veç lodhjes ku gjejmë shoqërimin e ideve, energjive, ndihmës së familjes dhe artistët që ju gjendën pranë Feridës. Okej, realizova këtë projekt. Unë për mua është një Unë për thamë vejtë, s'kjo është fëmija i tretë. Fëmija i parë ka qënë kur jem njeftu me të shërqatin institut Shiller, dhe ku me investu shumë kohë, e kam punu shumë, vëlletare, edhe vazhdojmë punu. Fëmija i dytë është djali im, fëmija i tretë është këtë projekt. Se nuk është, ajo është të qkatë si dhe e kon një jetë të vetë, të vetë. Dhe shpresoj se është një burim ku jest filloj me pi ujt e këti ekip e këti burimit të bukur. Ju keni dhe një lidhje të fort me familjen e Lola Gjokës, pra me të bijen e Lolës dhe me mbesën. Si e gjetën ato veten me s'jush dhe me projektin? Ka qenë, është një ondër që nuk të zonë me Nuk u zonë para mendu se ndonë se atë që më vite kanë shku, atë që më vite kanë kalu. Në këtë përmbajtje, nismëtarët dhe gjithë realizuesit dhe ides kanë sjellë për para publikut një produkt muzikor që së bashku me botimet ekzistuese, vlerësimet e studiuesve dhe të kritikës së artit, do të kenë mundësi të flasim për një periudhë të rëndësishme të këngëve lirike për piano, të mbledhura dhe të shkruara nga Lola Gjokë.